Kanë betur afro 10 ditë deri në ditën e votimit për 4 kryetarët e komunave në veri të vendit. Por ndonë se data e zgjedhjeve është caktuar muaj më parë, ende nuk dihet se ku do të vendosen vend votimet për këto zgjedhje, në të cilat garojnë 7 subjekte politike me 11 kandidat. Për shtyerjen ose jo të zgjedhjeve në këto komuna ka folur sot edhe kryeparlamentari Konjufca. Ai ka thënë se ka tendencë të qartë që destabilizohet veriu i Kosovës përpara zgjedhjeve të 23 prillit. Megjithatë, sipas tij, shtyerja e dytë e këtyre zgjedhjeve është e paarsyeshme. Konjufca thotë se institucionet duhet të kryejnë detyrat dhe obligimet e tyre ligjore e kushtetuese. Kreu i legjislativit u ka bërë thirrje për qetësi të gjithë qytetarëve që jetojnë në veri të Kosovës. Me qenë se dhe zgjedhjet po afrohen, pra pas 10 dite është data e zgjedhjeve, nuk janë të rastësishme të gjitha këto që po ndodhin, meq është një tendencë qartë që destabilizohet ajo pjesë e vendit për para zgjedhjeve të 23 prillit, ka deklaruar Konjufca. Ai theksoi se institucionet e Kosovës duhet të argumentojnë se në vend funksionon rendi, ligji dhe kushtetuta. Në anën tjetër, lideri i AK-s, Ramush Haradinaj, ka kërkuar që të shtyhen zgjedhjet në 4 komunat veriore, të cilat është paraparë të mbahen me 23 prill. Ma mirë me e franue, një qerek humbje sot, një gjysh humbje nesër, se sa një humbje të plot, ditën e zgjedhjeve. Unë bëj thirrje qeverisë, prezidentes, institucionet venit, ta marrin me seriozitet gjendjen veri, edhe ta marrin një vendim, lidhur me këtë situatë, qëri kishë pasme që jena i vendim. Unë besoj shumë shtyrja zgjedhjeve. Kjo temë duhet të trajtohet me seriozitet, ka deklaruar Haradinaj.